bashkëve të bukurat rrugovës. Tashmë ju shtua edhe një restorant, i cili për të gjithë vizitorët do të ofrojë kryesisht ushqime tradicionale, të përgatitura nga kuzhinierët të cilat bëjnë përgatitjen e ushqimeve tradicionale, të gjitha me produkte natyrale të freskëta. Në mesin në kësaj natyre të fshatit Pepaj të Rrugovës, tani mund të gjeni restaurantin më të ri me emrin Kurora. Gjithçka e punuar me një përkushtim shumë të madh, gjithçka ashtu siç e kërkon edhe jeta në Bjeshk. Shumë gjëra që nuk i keni parë, e shumë ushqime që nuk i keni shijuar më parë, tani mund të gjeni tek Kurora. Po pra, Kurora e një mbretreshe si që është Rrugova, një ndër vendet më të vizituara në Kosovë, edhe më gjerë. Dhe jo rastësisht, se qetësinë e rehatin që e gjenë në këtë vend, rallkun mund ta gjeni. Ditën e diel, me datë rekorik, familja Dreshaj hapi dyert e restaurantit për të gjithë ata që shkuan për t'i uruar për hapjen e restaurantit. Dhe jo vetëm kaq. Ata kishin përgatitur ushqime të ndryshme për të gjithë mysafirët, të cilët shijuan pak nga tradicionalja e pak nga ushqime tjera. Shkoni te Kurora e mos të provoni shijen e kësaj maze të zier. Më besoni, nuk mund t'i thuani jo. Pronari i restaurant Kurora Ramiz Dreshaj mendon që edhe pas gjithë këtij investimi që ka ardhur nga kërkesat e shumë vizitorëve, që në këtë vend të ketë një restaurant, mendon që tani ata do të kenë një vend ideal për të shijuar natyrën e Rrugovës dhe shumë ushqime tradicionale. Kom investu këtu, po kom investu që besa këgja shumë ka kushtu, po nërë zotit do shte javlene, punojmë ka pake, ka pas kërkesa, sa kushë dojnë tu, që besa jësë po kem restorane, se kërë kjo vend rikë, dërshin gjinë me ka 7-8 kere. Edhe atëherë që shtu, vendosa me qenë me... Që ka të mërmenja, a mu mësh me hapë me i vend punë këtu? Pa një 2-3 pu, mas paktit pu, e? Po, po. Edhe vetë do me punu familjarisht. Po, investimet jenë vetanake, tuat. Lisht, të mija, lisht në. Po. As nuk i nga mërgata, si të kanë i një dikush, as për donacioni. Jo, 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 veç vetë. E qësë është infrastruktura? Infrastruktura shumë mirë, nuk o keqë, mirë është, rrugën e kem asfalt, që aty nuk ka prish pak, veç... E kem shtu... Ka nevoj me investu këtu dhe nga shtetit, rrim pas ke? Rrim kem, dhe nga shtetit uj, qata uj jem mas... Me gjithë se unë e kom uj që tu, po do bëllkes po hekim për uj. Po. A dalin i është me bagtitu me gjo? Po dalin, po i kem unë i kom dhatë, i kom dhatë dhe i kusherini që tu, qatë jetë, një tri tu, mira janë dhanë këtu. Edhe mu për veti, bab gjysh, katra gjysh, dajmë me zhjom kanë rënua. Këtë pasuni, këta tokë si kanë blie, me zhjom kanë blie. Këtu për para është nejt? Po, po, kem nejt tonë vitit tu, ne kem nejt këtu, bike bord. Kom duj më ro, pe këtu i të ndrelej. Tash nuk rije? Tash ka dash zoti mirë, asfalti, tonë asenet jonë mirë. A ju bënë ftes njerëzve marë me vizitu këtu Bjeshkë? Ju bojnë kohë, du më boftes, du më mas shumë të du me bojnë bacazesh me porosi këtu, se del me familje për shemull, do sene, me ja pregadit atë kërë kur del, i ka të gacim. A ka internet, a ka? Po, po, kem internetin, po. Edhe ty bacazesh, falim ndroj, si e dalë sot me je keqen këtë van, ishala kaloj mirë, edhe falim ndroj për gjithë dhe si vinë këtu. Shaban Lajqi, kryetari fshatit Pepaj,
e përgëzoi pronarin për hapjen e restorantit dhe u shpres se pritet që do të ketë më shumë investime në këtë fshat, në mënyrë që të ketë edhe më shumë investitor në këtë pjesë të Rogovës. Jem dalë këtu sot për me hapë këtë restorant Krora, i ftojmë gjithë vizitorët, gjithë dashamirë si së më kalu sa ma bukur dhe sa ma mirë. Këtu në fshat i kem verës zakonisht, i kem 25 shpi që dalin, janë tri, i kanë tri tuba dhenë, tjertë kanë ljopë të imojnë, gjithë të cilë i bojnë, ka tri katër ljopë, investime ka posë, pritet më posë edhe ma shumë, kem premtime tash për rrugë, kem premtime për ujë, i shala do zoti e kjo qeveria po na përkra se kryetari komunës në ka premtu, edhe ajo ku të premto, i realizot gjitha. Kështu... Sa dalin, për shembul, sa krejrë për atë përsit ka gjatë vjele dhe... Këtu dhenë, për momentin, duku jonë dhenë e kinqa që i mbojnë këta, jonë 300 copa, 400. Këni pashë që ka për restoranin, këj ka 150. Dhe kush rritin e ka 170 copa dhenë e kinqa. Ka pas për para ma shumë? Ka pas për para, po, për para ka pas, këtu kam banu mës paktit, para luftit kam banu 1070 shpi. Tash me gjithë edhe tash ka bod, se ka dosh zoti gjithë ka investojnë, për çdo vit, ndrejtojnë 2, 3, 4 shpija, lokal nuk kem vetë për momentin vetëm këto, këtë lokal këtu, në fshatin Pepaj, edhe na deshën pak si Rugovë, ta na picilin ka pak restoranit, do, thamë edhe na këtu, se kem kërkesa shumë pe turistëve, besa pe qytetarëve edhe pe njerëzve tonë këtu në katon. Arritët gjatë vere numri i banorëve? Po. Vinë bashkëdhëtarët? Po, bashkëdhëtarët, po, bile mas kërkesa, mas shumë të kemë pe i mërgote, donësa që ne kemë në Amerika atje, kemë edhe në Evropë, po në Amerika ta me zi presin si me pos një restoran në fshatin tonë. A kanë investu bashkëdhëtarët? Pso kanë kërkesa jam me po. Që u kam kërku diçka, sa pra ata jenë konë, të në herë jenë konë gashën për më dhonë për këtë vend. Në hapje në restorant Kurora, mori pjesë edhe Gazmend Muaxheri, kryetari komunës së Pejës, i cili i uroj familjen Dreshaj për hapje në restorantit, duke përshëndetur edhe të pranishmit. Duke marë parasysh që ky biznes është familjar, pronari Ramizi në krap për t'i ndihmuar në çdo kohë, do ta ketë vajzën e tij Qendresa Dreshaj, e cila ka përfunduar studimet, por që ka zgjedhur që krahas si ndihmë t'i qëndroj biznesit familjar dhe të jetë aty për çdo gjë që e kërkon nevoja. Me babin kena vendosë me hapë një biznes familjar me ushqime tradicionale. Zakonisht ushqime tradicionale të gjitha janë bio. Kam kryer fakultetin master në Universitetin Haxhi Zeka në Pej, drejtimi menaxhim biznesi. Në pamundësi të gjetjes ndonjë pune në këtë drejtim, andaj vendosëm që të hapim këtë biznes në të cilin do të punojmë të gjithë si familje. Përveç restorantit tonë që do të ofrojmë ushqime bio, do t'ju ndihmojmë edhe fshatarëve të fshatit Pepaj, kur do t'ju marrim ushqimet që ata i marrin nga delet, lopt, dhit, ne do t'ju ofrojmë konsumatorëve tonë. Konsumatorët tonë mund të shfrytëzojnë edhe dhomat e fjetjes që na i ofrojmë bashkë me restorantin. Si që përshin edhe vetë, pamja është të mrekullueshme, andaj ju mirë presim të vini të vizitoni vendin tonë dhe restorantin Kurora. Kulartësia mbi detare është mbi 1600 metra. Më së miri fshatin Pepaj e njohin ata të cilët kanë lindur e janë rritur dhe kanë kaluar gjitha vitet e jetës së tyre aty. Adem Dreshaj tregoj për momentet e mira që kanë përjetuar gjatë jetesës në këtë vend, që kanë kaluar vite më herët.
ai më shumë vlerëson kohën e viteve që ka njëtuar më parë, se sa kohën e tanishme, pavarësisht ndryshimeve të mëdha. Jam i lindun edhe gati 70 vjetë këtu i kombo. Kem përjetua gjona shumë të mira, po dhe kem përjetua ka pas rastet që kem përjetua dhe gjona të hidhura. Sidomos gjatë kësaj luftës fundit, kem disa dëshmorë që i kem dëvram në brezin kufitar me malzi, edhe kështu që këtu në këtë trev të rrugovës edhe më shatin pëpish kem jetu mas shumë të prej dektoris, këtu kem jetu babgjyshe, katra gjyshe, mas shumë të me blektori e marë, këtu mas shumë të kem mjëll elë tërshon, kompira, ka kënë një jetë bukur e fështirë, e mundimshme, po ka kënë një jetë shumë e begatshme, shumë kem pas respekt njëni për tjetërin, dashni, edhe kem kalu edhe kohën të mundimshme, po e kem përjetu edhe rastet ku jem knaqë me zveti, kem nej me ka 1.5 m borë kara këtu, pe i këtujt kem jetë 2 km, e jem shkut njëni të tjetëri, kem nej, kem lujt, kem bisedua, kem jem knaq, edhe i kem gjujt ma spine, edhe vujtjet që i kem përjetua. Kështu që tash struktura rrugore janë zhvillua, janë bërë do zhvillime, për përbesh pak njera nuk ka zvoglua, respekti, dashnia, e kështu që une për veti e vlerësoj ma të vleshme që atë jetë të hershit së sa të sodit. Tash e bojmë ma se fa sen, po nuk e kem atë respektin se kem atë njerën që e kem pas dikur. Edhe u përshëndes, po, kem pas shkollën 4 vjeqare këtu, kur jem kënë unë në atë kohë në si në zonës, këtu e maj menë që jem kënë dhe 50 në zonës, edhe këtu ka kënë... Këtu nuk jem kënë shumë katë unë i malë, po qa që më kënë të lidhën, qa që më kënë që asë një fshatën rrugovë se besoj që ka kënë ma i lidhën, edhe ma i ofert edhe ma i dashtu njoni me tjetërin se pëpici. Ajo që nuk do të mungoj kur në këtë vend, mund të thejme me plot kuptimin e fjales, është mikpritja. Mikpritja e familjeve të rrugovës, në veçanti e familjes Dreshaj, tani me hapjen e restaurant Kurora. Një pritje, si që do tradita ju bë dhe të gjithë mysafirve që morën pjesë në hapjen e restorantit, e që ftoheni të gjithë ta vizitoni këtë vend për të parë gjithçka nga natyra e bukur e fshatit Pepaj të Rrugovës.